Dashuritë më të pastra, ku lindin, në fshat apo në qytet? Po pse u lind ka në fshat? Se ju po flisni deri tani për Po aty është ajri i pastër, a kemi lidhje ka ajri i a kemi thënë që dashuria është një frymëzim? Moj Ornela. Po ç'lidhje ka? Moj Tea, ha. Komunitet i vogël, i vogël, po. dhe kam gjithmonë parasysh fshatrat që di unë. Mhm. Që ulin e ngrenë njëri tjetrin. Vorës as të Po ne e njohim njëri tjetrin në fshat. Po, po pra, po nuk është dhe gjithmonë gjë e njëri tjetrin. Se ti nuk ke të drejtë zgjedhje, ti e ke kaq këtë komunitetin në fshat. Do lëvizësh këtu të pëlqeu dhe s'të pëlqeu. Ngatërron çuni xhajt kunata atje brezi jo, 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 tre jo, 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 asnjëherë s'i kemi bërë këto. Asnjëherë s'i kemi bërë këto. Ça do të thotë që aty nuk ka kulturë, nuk ka komunikim, nuk ka vlera? Po, ne kemi pasur një vëllezëri në atë Por, nuk ke të drejtë zgjedhje, je aty në fshat. Kush tha moj? Unë po ta them. Po ti s'ke jetuar asnjëherë moj, ti ku e di ti? Kam njerëzit e mi moj në fshat, nuk kam nevojë, kam njerëzit e mi në fshat. Bëni shkollën në fshat se një shtatë krushqi në një familje.